kont. Tarifa është koka për ta mbyllur është një gjob. Koka për një gjë që bën mirë dhe taksa është një gjob për të kundërtën. Jemi në çdo thot kjo. Ndërsa nëse Rama e bën për arsye patriotike. Shënzika se është taksa apo është tarifë. I heq bahën e taksave qytetarëve të Kosovës me traun dhe jo biznesin e Kosovës në shatë lidhur me të. Kjo është pak a shumë kontekst asaj çfarë po thotë. Ishni taksën e rrugës kombit dhe pastaj më flasim për patriotizëm. Serohemi se këto janë interpretime tash i karakterit partial. Janë interpretime më janë fakte konkrete. Janë fakte konkrete, mo. Ke apo s'ke taksë rrugës kombit? Që i rëndon qytetarë kosovar. Pyetja është konkrete. A ka një taksë të rrugës kombi që rëndon qytetarë kosovar apo jo? Po, tash. Mirë, mirë, dakord. Çfarë duhet bëjë? Tani primar për një kryeminist shqiptar, i cili që kanë patriot, janë qytetarë të Kosovës apo 8.5 euro që trau. Klarent, protestë dhe apo? Te kur do heqim? O një më më ndajeni kush do flasin, se nuk ju dëgjoj të dy njëkohësisht. Edhe një herë, se çfarë kemi ndarë po në tjerë patriotike, keni mundësinë për të folur pafund. Tani po flasë për një gest konkret, një rast konkret. Ai thot, unë do heq tarifat për bizneset kosovare. A së është për të përshëndetur kjo? Jo, nuk është për të përshëndetur, sepse ne nuk e dim se çfarë efekti financiar ka kjo. Dhe minimalisht... Dhe shumë që kjo është gjë pozitive. Po pra, po, ku e ke bazuar ti? Mi qëfar të dhëna shë ke bazuar që është pozitive? E ka të bazuar në dhëna të ministrive ti, më zëtëri, se pa tjere, se nuk e mërë në shpjeve... Ti, më falë, ti nuk po them që je zyrtari i qeveris, po je qëtari këti vëndi, a nuk keti kërës të të dishtë se mbiç vendim, mbiç analizë u mërë këtë vendim, dhe pse qeveria Kosovës nuk e mërë këtë vendim për, po themi, për një dhe një gjërë, po patriotisë, po favorizon. Unë të sepse në është interes të çdo qytetari të Republikës së Shqipërisë të dië dhe mekanizmin, instrumentin se si ka shkuar në vendimmarrje. Po. Zoti Rama, dhe për, por, dhe përfitime, a ka përfitime, do marrë më lirë grurin që na sjell Devollja, apo ato hidrosanitaret e ato biznes tjetër, pra duhet dim, i marrin më lirë, i bajnë më shtrejt, apo thjesht favorizohen ata dhe ne paguajmë njësoj. Ne këtë se dim për shembull. Një sekond. Unë ta thash, ka interes patjetër shipet dhe mekanizmi. Por më shumë se ka, që të paktën në këtë moment, ka më shumë, ka për mendimin tim, ka vendimarrje politike e zotit Rama në këtë aspekt. Dhe për mua është për të përshëndetur ky vendimarrje politike, më vendimarrje politike është mos ndërhyjm punën e Kosovës për shembull. Vendimarrje politike është mos të jetë vlla me Vučićin, por të jetë vlla me qytetarët e Kosovës. Ne kërkojmë seri me prap, kurse kupton, tash do të thosë që është vendimarrje politike. Jo, por nuk më dhe vendimarrje politike. Vendimi politike me efekte ekonomike s'është shumë vendimi politike. Ta mbaroj, ta mbaroj ndërsa do të mbyllim. Jo. Me efekte ekonomike patjetër. Jo, sepse pastaj ngatron taksën me tarifën dhe i ndan nga njëra tjetër kur janë në njëta gjë në fund fare. Por pse kam mbaruar shkollën për këtë gjë, kam bërë dhe kam mjaft eksperiencë për mos. Edhe ne kemi mbaruar shkollën për të kuptuar kur gjërat tentojnë të rrotullohen në gjuhë. Nuk e ngatron fare. Jo, ti po ngatron. Ti mundohet të rrotullosh. Deri leta mbaroj ndërsa ti ngatron taksën me tarifën. Tarifa që lidhen ka kush ndryshimi? A ta shpjegoj, tarifa është për shërbim që merr. Po, kurse taksa është e merr se më mirë se kemi. Po ata shërbim gjithkohës bën ata. Ne dilemë fjalë ja